Shqiptarët e suksesshëm janë jo vetëm në troje të shqiptare, por ata ja kanë dalë të jenë të tillë të suksesshëm dhe profesional, kudo në Europë apo në të gjithë botën. I tillë është edhe mjeku i ri nga Peja, Shkodran Demaliaj. Me një eksperiencë shumë të gjatë në fushën e mjekësisë, por me dëshirën dhe vullnetin e tij për t'i arritur qëllimit, Shkodrani ka kryer të gjitha kualifikimet e nevojshme, duke vijuar të investohet në këtë fushë për të arritur suksesin e kërkuar. Është përshtatur me sistemin suedez, për të qenë një personaliteti suksesshëm dhe profesional, njësoj si kolegët e tij. Përshëndetje të nderuar teleshikues të Alpse, jemi në Suedi dhe jemi sigurisht me një tjetër të intervistuar, me një mjek i cili ka prej më shumë se 2 vitesh që e ushtron profesionin e tij në Suedi. Jemi pikërisht me mjekun i cili ka ardhur nga Peja, me zotin Shkodran Demaliaj. Zoti Demaliaj, faleminderit që pranuat të jepni këtë intervistë dhe është dhe kënaqësi njëkohësisht që ju kontribuoni në sistemin shëndetësor suedez si një shqiptar i ardhur nga Kosova. Faleminderit gjithashtu. Mirë se keni ardhur në Suedi. Mirë se u gjetëm juve në Suedi, si po e ushtroni profesionin tuaj ose si mundësuat që vini të ushtroni këtë profesion në Suedi? Prej fillimit kam qenë, jam diplomuar në Kosovë, në Prishtinë. Mm-hmm. Edhe kur kam ardhur në fillim kam mësu gjuhën si pikë pare. Një shkollë speciale ka qenë suedishtja për akademik, ku jam bledh vetëm doktor, infermier dhe stomatolog. Pastaj kam shku një thirret programi për komplektimin e studimeve për mjek që vinë jashtë e uje. Mm-hmm. Një vit ka qenë universitet edhe i kum kry gjitha provimet atje. Pastaj kum marrë drejten edhe kum fillu me punu si mjek i licencuar në Suedi. Doktore, sa e vështirë është të ndiqni gjithë këto hapa që ju sapo përmendet për të ushtruar më në fund profesionin që ju doni më shumë? Është e vështirë, sepse sistemi suedez e ka vetëm një rrugë, edhe ajo duhet ndiqet. Nuk është sikur sisteme tjera që variojnë. Ju ndoqët pikërisht këtë sistem sipas kritereve dhe kushteve që vinë dhe ofrohen nga Suedia? Po. Meqenëse po flasim për sistemin, sigurisht që nuk mund të krahasohen sistemi shëndetësor në Kosovë apo në Shqipëri me ato që ofrohet me sistemin shëndetësor në Suedi, po cilat janë ato të mira, të cilat i gjete në Suedi, në ushtrimin e profesionit tuaj, dhe cilat janë ato të mira që janë në Kosovë ose në Shqipëri dhe që besoj ju e njihni shumë mirë sistemin shëndetësor atje dhe që duhet të krahasohen ose që duhet marrin me mes vendeve? Po, sistemi në Kosovë është, edhe kushtet ekonomike janë më ndryshe. Edhe sistemi është, e mendojnë, që pak më i vjetër. Sistemi në Suedi është krejt ndryshe edhe t'jep mundësi shumë atë mdoja. Mm-hmm. Edhe soj përket, po mendoj, afsin me shprej dituri edhe me vazhdu me shprej me ushtru profesioni edhe në gjitha aspektet. Do dojat ndalesha tek pacientët. Ju nuk keni patur pacient në Kosovë apo në Shqiprinë, Kosovë ku ju keni lindur dhe rritur dhe shkolluar, por sigurisht e njihni sistemin dhe njihni dhe njerëzit, keni bërë dhe praktikën atje. Ato që ushtroni në Suedi dhe keni kontakt drejt për drejt me qytetarët, me suedezët, por edhe me shtetasit të huaj të cilët jetojnë në Suedi. Si ju presin dhe si është komunikimi juaj me ta? Pasi që këtu është mungesë e mjekëve në shumë qytete dhe në komplet vendin, ata na presin shumë mirë në qofë se ti je i kualifikuar për atë punën që ushtron. Edhe në mbështesin si moralisht, si në tana pikpamjet. Edhe pacientët vetë? Pacientët është në varë qëfar lëj pacienti ma njeri të akonë. Profili juaj si mjek, cili është, ku jeni fokusuar për të ushtruar profesionin? Tani për tani unë punoj në North Shopping, një shtëpi e shëndetit, thirret Helsa apo në Shqip Shëndeti.
është firmë që i ka 16 shtëpijat në qendetit në krejtë Suedi, po në tardhme unë mendoj që me vazhdu specializimin në kirurgji. Aty, për një kohë kam punuar edhe në kirurgji plastike këtu në spitalin universitar në Stockholm për 8 muaj. Ju thatë pak më parë që ka munges mjekësh bluzët bardha, i themin e në Shqipëri. Si vepro, ose të infermierve, sistemi shëndesor nuk ka vetëm mjekët, sigurisht ka edhe fushat tjera të cilat e mbulojnë gjithë sistemin. Si veprohet për të thithur trurin, sepse në Shqipëri dhe në Kosovë më shumë po ikën truri, si që jeni ju rasti konkret, por si veprohet nga shteti suedez për të thithur të tru dhe për ta futur në mekanizmat e vetë? Po këto, në qofë se ti donë me studiu, e kanë një loj programe që thire CSN, edhe në bështet financiarisht gjatë kohë studimeve, për shemull, edhe ti nuk i nevoj në bështetje as familjare, as sepse shtetit financon ty gjatë kohë studimeve, edhe pastaj kur njeri diplomon, vazhdon me punu, i këthen borgjet. Doktor, di, ose të paktën edhe nga dënat, nga informacionet statistikat zyrtare dhe ju zyrtare, thuë që Suedia ka, ose të paktën edhe nga ajo që shohim me sytë lirë, standardit më të larta të jetesës në Europë, një nga vendet më të pasura, me standardit më të larta të jetesës. Por, ka edhe një tjetër të dhënë që flitet, ka dalë nga dënat sigurisht, që numri i personave të cilët kalojnë ose kanë probleme të shëndetit mendor është i lartë në Suedi. Është e vërtetë kjo dhe për çfarë arsye ndodh? Është e lartë, edhe është prioritet psikiatria. Këto është një prej lëndëve kryesore edhe në programin e mjekësisë. Nuk e në thu janë shumë shkaqe që e bën njerëz me probleme psiqike, po duket se ka kushte të larta jetese, prandaj edë na ndodh ndoshta koha nuk është e mirë. Ndoshta kushtet e motit. Mendoj unë. Edhe sepse gjatë gjithë kohës dimni të ftoft. Edhe errësirë. Ndoshta është arsyeja të cilët ti bën ata që ti më melankolik. Sigurisht. Doktor, unë të falenderoj për këtë intervistë, ishte shumë e këndshme si intervistë, nuk e di nëse kishit diçka tjetër për të shtuar. Ndoshta mund të flasim pak edhe për pacientët shqiptar, kanë probleme të depresionit? Si në Shqipëri, si në Kosovë. Në Shqipëri mendoj se ndoshta ka më pak për tani. Sepse ka ndalë prej kohës të komunizmit, ka shku një kohë. Me në Kosovë, është 20 vjetë që ka përfundu lufta. Edhe pasojat stresi, pas traumatike, gjonat janë shumë atë mdoja dhe ma serioze. Edhe kisha mendu se psikiatria kishë lujt një rol kryesor, në qopë se kishë mjë e apë ma shumë rëndësi. Sepse nga pytja në pytje më lindin pytje të tjera, në Shqipëri një nga sektorët ku ka nivelin më të lartë të korupcionit, ose ku flitet për korupcion, është sistemi shëndetësor, pavarësisht se flasim për shëndetësi falas, apo të tjera reforma që thuhen, por gjithsesi sistemi shëndetësor mbetet një nga sistemet që konsiderohet korruptuar në Shqipëri. Besoj dhe Kosova nuk është se është në nivellet larta të mos pasis e korupcion, por besoj që është pothuajse si Shqipëria. A është ky fenomen në Suedi, ose si ndohë këtu? Këto nuk ekziston. Nuk ka shëndetësi korruptum. Këto çdo njeri s'ka rëndësia është mret, a është njeri që e kanë marrë prej rrugë, njeri pa shtëpi. Ka me marrë të njëjtën shërbim shëndetësor. Plus asaj, gjithë paguin sigurimet shëndetësore. I paguin më anë tatimev. Gjithë punojnë, gjithë paguin tatim, edhe në marrin gati 100% çëbime shëndetësore falas. Është një shembull për të ndjekur dhe nga vendet tona. Po sigurisht. Nëse një ditë të ndodh.
Shpresojmë. Doktor, më falenderoj për këtë intervistë. Faleminderit edhe juve. Të nderuar televizionistë, ishim me mjekun i cili ka ardhur nga Kosova, me zotin Shkodran Demalia, i cili prej 2 vitesh ushtron profesionin e tij në Suedi.